përlotet nëna nga malli që nuk e kishte për Luiz Ejllin, edhe për të ishte një nën, por një grua e moshuar, që me sa duket e pas ka patur ëndër të takohet me fenomenin Luiz Ejlli. Ajo nuk është nëna e tij, por është një nën shqiptare. Është një nën e cila sigurisht ndodhej larg fëmijëve të saj, por në këtë rast ajo ka dashur të përqafojë Luiz Ejllin për faktin e vetëm sepse e ka patur idhull për lojën që e ka bërë, po për mënyrën se si ka ditur të menaxhojë të gjithë situatat që i kanë ardhur. Prandaj, ndër të tjera, mund të themi se ajo është përlotur në koncertin e tij, madje Luizi është treguar shumë i dashur duke dhënë një përqafim.